në këtë gjungull. Lullet e bukura janë me therë. Do marë qiftë të nore, do dalë për qatë, jaman shoko. Grejzat nuk pysim fort kur marrë në herë. Pa me nuk përpasoja. Gjarpnat janë mjeshtër të manipulimit. Deri sa nuk dalin, shqiponjat në gja. E drenusha nuk njihet kur me gjallë se kur eshe Luanin. Veq edhe Luani pa drenushën, nuk esh me qenë bret i kurgjofit. Lakuriqat edhe ditën janë të mrapsht. E hamshori fshin qka ti del për para. Grabeqaret dalin nga strofëdhi. E ti varet për qka ke dal. Veç mos harra, në këtë gjungull është veç një rregull. Go eager or go home. Go plus. Bije energjike.